Skuadra vllaznis kërkon të mos kthehet pa pikë në ndeshjen e ditës së diel ndaj Laçit, ku që Blut, të drejtuar nga Baldo Raineri, janë optimistë se do të arrijnë një rezultat. Për këtë, në konferencën për shtyp, tekniku ka bindje se ekipi i tij do të bëjë maksimumin. Jemi përgatitur gjatë gjithë javës për këtë ndeshje. Sigurisht nuk do të jetë një takim i lehtë për ne, por kam besim se do të arrijmë të mos kthehemi pa pikë, pasi ky është qëllimi ynë. Laçi është një ekip shumë i mirë dhe në ndeshjet e fundit ka patur rritje, por kjo nuk do të thotë se ne qëndrojmë më pas, pasi edhe ne kërkojmë të ruajmë ecurin tonë. Megjithatë, besoj se do të bëjmë maksimumin dhe kam bindje se lojtarët do të japin më të mirën në fushën e lojës. Ne kemi mungesë vetëm Beqirin, por ai do të jetë me ne pasi motivon shpirtërisht edhe ekipin. Por edhe skuadra është në një kondicion të mirë e mund të pretendojmë për të arritur maksimumin. Për sa i përket lëvizjeve të ekipit tek drejtuesit, me dorëheqjen e Gea Sport, Raineri ndon se ka një kontratë me këtë kompani. Shprehet se ka edhe një kontratë me Vllaznin dhe do t'i shërbejë ekipit deri ditën që ai do të jetë në Shkodër. Unë jam i vetëdijshëm që kam një kontratë me kompaninë Gea Sport dhe ajo më ka sjellë në Shkodër, por kjo situatë ka qenë që në fillim dhe unë kam vijuar normalisht punën. Prandaj unë përveç kompanisë Gea Sport kam edhe një kontratë tjetër me Vllaznin. Unë personalisht së bashku me stafin tim do ta respektoj kontratën. Do të punojmë me shumë dëshirë deri ditën që do të na lejojnë të jemi në drejtim të skuadrës. Unë para pëlqej që të vijoj punën këtu në Shkodër, por për ne nuk është problem si do të vijojnë gjërat. E rëndësishme është që Vllaznia të arrijë atje ku duhet. Ne jemi staf profesionist dhe si të tillë do të veprojmë. Vllaznia udhëton vetëm me një mungesë në këtë ndeshje, që është kapiteni Elvin Beqiri, ndërkohë që pjesa tjetër do të jetë e gatshme. Ndeshja me Laçin ka një vështirësi të dyfisht, pasi drejtohet nga një ish lojtar i Vllaznisë dhe trajneri i saj Armando Cungu, që e njeh shumë mirë ekipin. Megjithatë, Blut shkojnë për të paktën një pikë në këtë transfert.